në bashkëpunim me disa tradhtarë shqiptarë brenda vendit dhe të ratisur në Jugosllavi dhe në koordinim me flotën e 6 amerikane në mesne, kishin organizuar disa muaj më parë sulmin mbi Shqipërinë me qëllim që të likuidonin Republikën Popullore Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoi, fund e krijes. Jemi internu në 17 korrik të 45-ës, unë kam shku 2 javësh dhe kam dal nga kampi me 4 korrik të 89. Jam Simon Mirakaj, aktualisht kryetari i shoqatës së Shqipërisë politik antikomunist. Kam linë në Shkodër me 7 qershor 1945. Jemi internu si familje, fillimisht kemi shku në Berat, si pas tregimit nanës tonë më vonë kur u rritëm. Na kanë lanë 2 ditë buz lumit Osum, sigurisht rrethum me ushtarë të armatosëm, gjithse na kanë stërhu pastaj në kalan e Beratit, në shtëpia të abandonuara. Ne kemi nejtë në Berat nga 45 deri në 49. Në 49 me prishin me Jugosllavinë, në hjegin nga Berati dhe në dërgojnë në Tepelen. Fillimisht në Toran të Tepelenës, në Përstane. Aty mungesa e higjienës ishte e tmerrshme, e shoqëruar edhe me mungesën e ushqimit, edhe filloi një epidemi e jashtëzakonshme, për ditë kishte vdekje fëmijësh. Nga kjo situatë, duket Ministria e Brendshme mori mas që të largohen nga kampi i Toranit dhe nga qojnë në Tepelen. Këto janë gazermat ku kanë nejtë të internumit e kampit të Tepelenit. Ky kamp ka qenë ndërtu nga italianët në luftën italo-greke. Kampi ka qenë i gjithë i rrethumi me tela. Çdo gazerëm nga këto kishte 500 internu. Shtretërit ishin shtretër marinar, po jo të shkputur njëri nga tjetri. Ishin Drasa Liço, ku familjet të ndashë me një batanie në mes, njëra me tjetrën. Në fund ishte një sopë, ku ata që kishin moshën, mosha 14 vjeç që kishin marru klasën e 7, i qonin me punu, me predru për policinë këtu dhe për degën e punëve të brendshme. Pa ajo që më ka metën kujtes sot është se jashtë delave ishte baqja e policisë. Policët që na runin kampin edhe hanin, e të gjithë fëmijët në këtë moment turreshin të telat, duke prit se në një ndjenjë humanizmi do t'i kishte tek ta policë për me dhanë në copë të në fëmijëve.
në kohën kur piqeshtin bostani, ne i afroheshim me shpresën se policia mund duke pak ta fëmijë të rritën mund të tregoshte pak me bon sens dhe t'ju hitën në i copë bostan, përkundrazi, ne shpresonim mos na hishin lëkurat. Ata dhe lëkurat i grynin dhe lëkurat dukeshte transparente. Megjithatë kur i hishin ato lëkurat, sikur i hedh një qeni një kocë. Ne turreshim edhe kuftakati i pari kishte raste që edhe përplaseshim në tokë, kishte gurë, qaheshim. Një fëmijë guxoi me dal jashtë telave të kampit, me marrë janë disa lloj, lëshojnë disa kokra të kuqe, murrizë. Ky fëmijë nga urjesh nuk ishte shumë larg telave, shkoi për me mbledh dhe kur u kthye kapi polici. E kapi polici dhe e lidhi për shtyllë dhe e la gjithë natën të lidhun për shtyllë. Fëmija ishte 9 vjeç. Ata fëmijë që kishin moshën ose që kishin lanë shkollën për gjysmë, për shkak të internimit, shkuan dhe u regjistruan. Mirë po, kushtet ishin jashtëzakonisht rana për me mësu, se s'kishe tavolinë, nuk kishe dritë. Në klasë të parë, vesha si tavolinë djepin tim dhe bësha detyrat. Mirë për një malsori aty afër i vdes fëmija i vetë, edhe nuk ishte brasa për me bërë arkivolin e fëmijës. Atëherë nana ime i jep shkatron këtë djepin tim edhe e bajnë si punë arkivolit që varrosin atë fëmijën. Dhe në shkollë shkoshin pamgjes, nuk ishin, sepse policia ndante 2 herë ushqim, në drek dhe ndarkë, mjes nuk kishte. Dhimin e kanë pas nanat se të kërkoj fëmija bukë, edhe mos t'jesh bukë, edhe mos t'jesh fajtor për mosdhënien e bukës. Po nga një pa drejtësie, pa imagjinueshme në kohë paqe. Të gjitha këto kanë ndodhur në kohë paqe, jo në kohë lufte. Mbasi Shqipnia si që quhet u çliru. Dhe më e keqja është se kërkush asnjë nuk kërkon falje për këtë. Në 54-ën u mbyll kampi të Pelenës dhe filluan transferimi i kampit drejt Lushnjës sipas rrethave. Me ardhjen në rrethin e Lushnjës pranë në kampin e Savrës, pati ndryshim në krahasim me te Pelenën. Nga puna që i bëri filluan të marrin pagesën dhe të ndërtojnë jetën. Fëmijëve që ishin në kamp ju dha mundësia që të vazhdojnë shkollën. Kur marrum filloren, atëherë shku me bam regjistrimin në qytet për 7 vjeçaren. Sigurisht që çdo gjë ishte në mbikëqyrjen e sigurimit, policisë. Kishte një farë dallimin e ndjejoshëm me herë, për shembull kur mësuesi, e dini kush jeni ju? Ne ishim fëmijë 6 vjeç, 7 vjeç, 8 vjeç, 10 vjeç, 12 vjeç. E dini që jeni fëmijët e armiqve, jeni fëmijët e kriminalave. Ne nuk e dishim as çfarë është fjala armik, as çfarë është fjala kriminal. Në 69-ën na hoqën nga Savra disa familje dhe na qunë në gjaz
që tashmë ishte 20 kilometra larg qytetit të Lushnjës. Kujtohet kur na futën në një sallë, përgjithësi që na bënte apelin, i thot atij shefit operativ që kishte ardhur nga dega e punëve të menaxhimit të Lushnjës, sa të drejtë kanë këta që të lëvizin. Shefi operativ me një qetësi i thot, këta kanë të drejtë të lëvizin 700 hektar tokë. Në qoftë se kalojnë këtë 700 hektar, plumbin ballit. Fëmijët mendojnë se gjithë bota është rrësuar me tela që ruhet nga policë, nga ushtarë. Në 92-shin u banë ndarje shpijesh për ndjekunit. U kriju statusi dhe ky status përfshinte edhe dhënien e shtëpiave falas. U strehun me shtëpi, ju dha mundësia, u hapën dyert për shkolla, pavarësisht moshës, kush kishte dëshirë, mund të vazhdonte shkollën, ashtu si që vazhdova dhe unë shkollën part-time. U punësum si mas mundësive, si mas aftësive. Në 93-shin krijova dhe unë familjen me një vajzë këtu, që edhe ajo kishte pas babën në burg. Mas 2 vjetësh u bam me një djalë dhe pata kënaqësinë se i vuna emrin e babës, Pal. Unë kam lindur në Tiranë në vitin 1958. I matë ishte biri një intelektuali korçar i quajtur Alma Liço, i dënuar me ekzekutim nga regjimi komunist. Gjëma për familjen time filloi në vitin 1968 dhe për një koincidencë shumë të hidhur, unë atë ditë kisha dhe ditëlindjen, mbushja 10 vjeç. Ajo ditë ishte imagjinuar komplet ndryshe në fantazinë time fëminore. Vjen një maqinë para shtëpisë tonë. Ajo maqinë e zezë mori atë rrugë që unë se kisha paras në për filma, një rrugë e gjatë pa fund, në rrugë të pashtruara, në rrugë me gropa, pluhur, vërtet ishte fundi i shtatorit, por ishte shumë vapë, u mblodhën shumë fshatar rreth asaj makine, me fytyra të vrara, disa shprenin abi, disa shprenin një gëzim të lik, që unë edhe sot e kësaj dite nuk arrit do ta kuptoj. Kur erdhi puna, ne fitom tjetër më të madhe, ne fitom kulturën e këtyre. Këta erdhën me divan, këta erdhën me kravata, këta erdhën me ishin rrogos. Kur më sjell shumë kujtime. Ka qenë vendosur para kasolles tonë dhe unë gjithmonë kam vrarë mendjen në atë naivitetin tim fëminor se çdo ka i dhënë para kasolles dhe kush e kishte sjell atë atje, kur ndërkohë, domethënë aty kishte vetëm kashte dhe kallama dhe asgjë tjetër. Mamaja nuk e mbajti dot veten, ja plasi të qarës me të madhe, megjithëse gjithë rrugës ishte munduar ta kapërdinte i dhërimin. Edhe shoferi i tha Timeti që ai ishte gati të na kthente mbrapsh. I mat shumë i dëshpëruar i tha që absolutisht nuk mund të kthehet mbrapsh sepse pas kësaj për këtë mosbindje mua më pret burgu dhe gjithsesi familjen time prap do ta internojnë. Nata e parë që ne fitëm aty ishte diçka shumë e tmerrshme. Fshatarët e kishin përdorur për banjë dhe ishte mbushur kudo ku ndërmonte erë shumë e rëndë. E megjithatë s'kishte asgjë për të bërë. I me ëm hapi disa dengje dhe në 3 fëmijët ushtrim për të fjetur të themi. Kashta e asaj që quaj qati, po ishte mbushur me insekte të cilat binin pafundësisht mbi kokën time, mbi trupin tim,
Dhe unë ndjeja një lloj tmerrit të jashtëzakonshëm sepse ishin insekte që unë si kisha parë kurrë. I matë, më thiri pranë vetes dhe për herë të parë në jetën e tij, ai ndjeu detyrimin të më shpjegonte mua gjithçka po ndodhte. Ai më tregoi historinë e babait të tij, intelektual, avokat, i arsimuar në Harvard. Ishte e pamundur që të pajtoj me regjimin komunist. Më foli për ekzekutimin e tij, më foli dhe për atë që partia shtet po ndiqte me të gjithë personat që rritnin nga familje që ishin kundërshtar të regjimit komunist. Fshatarët që jetonin atë fshat na konsideronin si armiq. Ne sikur nuk kishim as të drejtë të hanim. Na shihnin shumë keq kur ne shkonim blinim bukë në dyqan, kur shkonim blinim atë kile qumësh që mund të ishte një herë në javë në dyqan, duke sigur edhe kjo gjë s'na takonte. Me këtë qëndrim armiqësor u ndeshën prindët e mi, me këtë qëndrim armiqësor u ndesha edhe unë në shkollën ku unë isha e detyruar të frekuentoja, të indoktrinuar me sa duket nga prindërit e tyre, ne nuk mund të afroheshim dot as me fëmijët. Ishte shumë e vështirë, ata nuk na pranonin, na konsideronin sikur ne ishim fëmijë të armiqve. 2 vitet e para të shkollës ka qenë marrëdhënia me një mësuese. Një ditë më pa me shumë urrëtie dhe më kërcënoi, ti mësosa të duash, më tha, po ty kazma të pret. Unë ndjeva shumë keq, por nuk e di pse në kujtesën time ngeli aq i fortë ai kërcënim, sepse vërtet vitet e pastajme dhe tentativat e mia për të shkolluar sikur ma vërtetuan atë profecia që kriminale të saj. Mbasi ndeta 2 vite në fshat, prindët ma propozuan që unë të kthehesha tek gjyqja në Tiranë, njëkohësisht të kisha mundësinë të kisha një arsimim më të mirë se sa në fshatin ku jetoja. Dhe unë vendosa që të shkoj tek gjyqja. Më duk gjithçka shumë ndryshe, kishte ndryshuar koncepti që kisha unë për hapësirat, ajo rrugica ku jetoja më duk shumë e vogël, isha shumë e udhëtuar, megjithatë gjyqja dinte që unë do mbrija atje dhe unë po më priste në obor dhe me atë çantë të themi në dorë u drejtova për në dhomën ku dikur flinin prindrit e mi. Gjyqja më bërtiti mos aty. Më futi në kuzhinë dhe më tregoi se 2 ditë pasi ishim internuar ne, kishte ardhur këshilli i lagjes dhe në mënyrë të dhunshme kishte sjell një person me probleme psiqike që ta strehonte aty. Pra gjyqja ime kishte 2 vite që jetonte në terrorin e një personi të çmendur, pas që në derën e gjyqes ishin shtuar shulat. Në shkollë më pritën shumë mirë, mësuesit ishin po ato, më njohën me një herë, nuk më bën asnjë pyetje për familjen time. Dhe unë sot kur e gjykoj mendoj që ato nuk donin të më vinin vështirësi sepse ato njihnin situatën e familjes dhe donin të më ruanin mua nga këto përgjigjet e vështira. Vazhdova shkollën, aty ku i kisha lënë, me të njëjtët shok, me të njëjtat shoqe. Fëmijëria e tyre kishte ecur normalisht, ndërsa unë isha diçka tjetër. Nuk ndjehesha më ajo që isha në raport me ta. Madje për të shmangur pyetjet e pafajshme që mund më bënin fëmijët, pse unë kisha munguar 2 vjet nga ajo shkollë, fillova të bëhem shumë e rezervuar, shumë e kufizuar dhe shmangesha çdo lloj aktiviteti që na krijonte hapësira të lira që ne të bashkë bisedonim me shokët dhe me shoqet. Lidhje të ngushtë pata me një vajzë, të cilën dhe sot vazhdoj ta kem jo më shoqe, po mund të them me plot gojën që e kam motor. Ajo dhe familja e saj kanë qenë në mënyrë permanente mbështetësit e mi dhe të familjes time në klasën e 8 dhe unë mbeta vetëm, më vdi gjyqja, prindërit ishin në internim dhe ishte kjo familje që më ofroi stre. Unë kam mbetur shumë muaj në shtëpinë e tyre derisa mbarova klasën e 8. Një tentativ e bën prindërit e mi që unë të vazhdoja shkollën e mesme dhe me ndihmën e disa të afërmve tan arrita të regjistrohem në teknikumin shtatëndorje, në degën elektrike. E mbarova vitin e parë pas një shqetësimi, dola shumë mirë, madje më kërkuan një fotografi për ta vendosur në tabelën e nderit, kur unë u drejtova për të filluar vitin e dytë. Mua kryetari i degës elektrike
më tha që unë nuk mund të vazhdoja më shkollën aty. Ishte e tmerrshme, gjatë gjithë kohës më ka ndjekur profecia e mësuses. Mëso sa të duash, se kazma të pret. Në atë periudhë më ka menduar vetvrasjen. Më caktuar një serë me domate. Mbaj mend ditën e parë, unë veç se kam vjell, dilja jashtë edhe më përzjente në mënyrë të jashtëzakonshme dhe koka më thimbte në mënyrë të jashtëzakonshme dhe një lloj cinizmi nga shoqet e punës që duhet ta bësh siç e bëjmë ne, si çaj e ti që nuk e bën. Ishte një pus ku punëtorët shuanin etje në atë pus. Ajo që më bëri përshtypje ishte se aty nuk ishte asnjë kofë dhe këto vajza futeshin brenda në pus dhe i mbushnin këto shishet. Unë kam hyrë brenda në pus duke u vënë këmbët në ato gur, mbrita sipërfaqen e pusit, këmbët lageshin atë pus, neveri pafund, megjithatë etja ka përcente çdo lloj neverie. Do të thonë absolutisht se kishte krimba, se kishte bret koca, këto sfumoheshin komplet. Ishte aq e fortë etja, vetëm kush e ka provuar e di që neveria nuk ishte vend për neveri. Në një ditë, në serën time, unë ishte bërë një vaditje, ishte një person që bënte vaditjet dhe unë i gjej të nesër në mëngjes të gjitha domatet të përmbysura dhe të shtrira për tokë. Domatet filluan të kalben njëra pas tjetrës. Dhe detyrohem gjithras vënë në dieni teknikun i brigadës që ishte një person shumë keqdashës. Ai erdhi dhe në mënyrë më të papërgjegjshme të mundshme më tha që ti kur i ke ngritur tha ja u ke ndrydhur rënjët, domethënë është diçka që e ke bërë ti, sikur po më thoshte që ke sabotuar. Fjala sabotim në atë kohë ishte baras me vdekje. Për fatin tim vjen një ekspert që ishte specialist me sa duket i fushës nga Elbasani dhe bën një raport, ai vuri një diagnozë që lidhej me një lloj kalbëzimi nga prania e tepërt e ujit. Unë isha aq e tmerruar nga gjithë kjo situatë saqë nuk kisha fuqi të gëzohesha, që kisha shpëtuar nga një akuzë e tillë. Kujtohet dita e parë e votimit, kur unë do të votoja, hera e parë që unë do të votoja. Aty tek dera e votimit ishte roja e fshatit me armë, haptas ishte kërcënues me atë armën tek dera e votimit, e megjithatë unë u futa brenda dhe më dha një copë letër të shkruar, i matë më bëri me shenjë që s'duhet ta lexoja, vetëm duhet ta palosja dhe ta fusja në atë kuti. Para syve më dilshin ca parrulla absurde. Votat tona plum për armikun. Unë po votoja, ndërkohë unë isha dhe armiku për ta. Do thonë, vota ime ishte plum kundër vetes time. Ishin pambarimisht vitet të gjata, arriti mosha që unë u martova, krijova familje, linda fëmijë, ne ishim bërë persona më të pranueshëm për të gjithë komunitetin përreth, edhe në diçka më të mësuar me punën dhe me kushtet e fshatit, dhe mund të them që vitet që rodhen më pas, pra derisa erdhi ndryshimi, unë e rinim, familja prej 5 vjetësh, prindët e mi, unë, motra dhe vllai. Kjo ka qenë dhoma ku ne flinim. Dhe tamam për filmurin. Kyqë në zemë. Ja me këto shpia është sa bireja. Ka që kemi fuqi se kam iku kyqë me ta upit në vetë. Para 2 vjetë ca, fillova të shkruaj disa fragmente me të kujtime pikërisht të dhimbjeve që kishte patur ai sistem. Dhe fragment pas fragmenti më bëra lidhjen dhe mbas 2-3 muajsh doli ky libër. Në fillim unë ndava me njerëz e mi të afërm që e pëlqyen dhe më inkurajuan që unë këtë libër ta nxirja nga
jo vetëm nga familja ime dhe nga të afërmit e mi, po ta bëja pjesë të shumë njerëzve për të mësuar se ç'ka ndodhur në Shqipërinë atyre viteve. Unë quam Ritvana Mena, kam lindur në 18 korrik të vitit 1980, në gradisht të Lushnjës. Unë kam lindur në 1982, në 18 prill. Familja ime është internuar atje që në vitin 1960. Dhe jemi larguar nga internimi në 1990. Pra, kam qenë 8 vjeç. Unë si më e madhe kam filluar kam kuptuar pak më përpara të vërtetën mbi pse ne ishim atje edhe pse trajtoheshim në atë mënyrë. Gjyshi im bashkë me vëllezërit e tij, kushërinjtë e tij në 1944 dolën haptas kundër ideve komuniste. Dhe kjo ishte arsyeja që familja ime u përndoq. Episodi i parë, nëse mund ta konsideroj kështu, ka qenë kur unë kam qenë 6 muajsh dhe gjyshi im ka çuar në çerdhe. Mamaja ime duke qenë që merreshëm me qepje dhe qëndistari, na qepte rroba shumë të bukura. Dhe një mëngjes më merr gjyshi më çon në çerdhe dhe mamaja më kishte qepur një kostum, nëse mund ta them, edhe një kapele. Dhe siç më kanë treguar më vonë, më kanë kthyer nga çerdhja sepse kjo konsiderohej si shfaqje huaj. Edhe është çështja ta mendosh se si mund të diskriminohet një fëmijë 6 muajsh. Edhe sot kur e mendoj në fakt nuk është se gjeni një shpjegim. Kuptimin e fjalës internim unë e kam ndjerë që në moshë të vogël, konkretisht në kopsht dhe në bangat e shkollës. Këtë e ndjenim sidomos kur kishte festa që festoheshe si për shembull viti i ri, ku gjithë fëmijët e tjerë merrnin dhurata nga kopshti ose nga shkolla, ndërsa neve prisim me padurim që të na vinte halla nga fushkruja dhe të na sillte dhurata, domethënë. Në shkollë, në fakt, gjëja që më i mund ka qenë dita e parë e shkollës, në klasën e parë. Në momentin kur unë dhe një shoqja ime, që vjen po nga një familje si ne, futemi në klasë. Më i mund që në momentin që ne u futëm brenda, e pyet mësuesin, po këto të dyja këto janë nga ato, nga ata. Të më thënë, që nga i moment në ishim etiketuar ata, më thënë, ishim ndryshme nga tjerë. Ishim duke luajtur në klasë ndërmjet orëve pushimit që ishte 5 minutëshit, dhe unë pa dashur godas me fshirësen e drasës zezë, që ishte një leck e mbushur, godas fotografinë
e diktatorit. Dhe mbaj mend një ulurim të mësueses që ka qenë atë kohë, nuk arrita të kuptoj reagimin aq tashpërt të asaj, sepse unë isha thjesht duke luajtur me një shok timin. Kur shkojnë në shtëpi, më shpjegojnë domethënë arsyen që fotografia e diktatorit, figura e tij ishte e paprekshme. Kjo pjesa ata ndihesh kudo. Domethënë të ishe ata do të thoshte që në shkollë trajtoheshe ndryshe. Të ishe ata do të thoshte që kur vinin dhurata në kopësht, të gjithë merrnin kurse ne çoheshim në shtëpi pa asgjë. E të ishe ata më vonë kuptova që mundet të bëj vetëm 8 klasë dhe askush nuk lejon të vazhdojë shkollën. Kjo është shtëpia ku unë kam lindur, jo vetëm unë, motra ime e madhe Ritvana dhe motra tjetër Margiti. Vllai im, falë Zotit, nuk e pati fatin të lindte këtu pranë këtë kamp internimi. Ne jetonim në baranka të bërë me plithar dhe të mbuluara me katrama. Pra praktikisht çfarë binte jashtë hynte edhe brenda. Unë mbaj mend që në klasë parë dhe dytë më merrte stërgjyshja me vete dhe shkonim atje që luteshim. Edhe stërgjyshja më thoshte shpesh që këtë gjë s'do ta merrte vesh asnjë, se për ndryshe mund të çonin babin ose gjyshin ose xhaxhin në burg. Si me thonë, në këtë vend kaq pa shpresë, atje dukeshin sikur gjenin shpresë. Më thonë, ishte një farë vendi ku njerëzit shkonin luteshin. Vendet e shenjta ishin prishur dhe kisha ishte e prishur, ne shkonim, faleshim dhe luteshim në rënoja. Janë pikërisht gurët që janë mbetur ende këtu te këto gurë të rënojat, ne vinim luteshim dhe ndeznim qirinj. Mizat edhe balta janë dy gjëra që më rikthejnë gjithmonë sa herë që kam kontakt me to dhe në jetën time tani. Më kujtojnë gradishtën, është e pamundur të mos më kthejnë mbrapsht. Prejardhja jonë është nga Lura. Ne kemi pas kullën tonë, e cila njihet si kulla e Bajraktarit, sepse familja nga e cila unë rrjedh ka pas titullin e Bajraktarit. Këto kanë ngelur motër nga gjithë kullat që kanë qenë këtu, këto janë pra rënojat që kanë mbetur nga gjithë historia e fisit tonë e prejardhjes tonë. Do e përshkruaj vetëm në këtë formë, është kthim të rrënjët tonë dhe të krenaria jonë. Në Lurë për herë parë kam qenë me gjyshin tim. Ato vende i kisha thjesht në kujtesën time ose në të fantazin time, sepse i kisha të treguara nga im gjysh. Jemi larguar nga Gradishta, besoj ka qenë diku shtatori i vitit 1990. Të vish në Tiranë
dhe të fillosh të jetosh në një botë kaq të hapur, ku tregu i punës konsiderohet i hapur dhe i barabartë, por në fakt njerëzit nuk i fillojnë gjërat në kushte të barabarta, sepse prindrit e bashkëmoshatarëve të mi kishin mbaruar universitetet dhe bonin punë të mira, që do të thotë kishin rroga të mira dhe kishin kushte të mira jetese, ndërsa prindrit e mi erdhën dhe nuk e nisën as nga zero, e nisën nga minusi. Shkollën 8 vjeçare kam kryer në Tiranë. Më pas, nëpërmjet një burse të shtetit, shkollohem në Turqi, në një shkollë ushtarake në Izmir, Maltepe Askeri Lisesi quhej shkolla. Atje kryej gjimnazin ushtarak dhe mendova që ta lë shkollën dhe të kthehem në Shqipëri. Zgjodha që të përkushtohesha punës dhe të kryeja një shkollë të lartë. Kam kryer studimet e larta, Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, Universiteti i Tiranës, deri në 2002. Kam studiuar për gjuhë angleze, edhe që për e kohë që në 2002 punoj në shkollën e mesme Harry Fulls, si mësuese e gjuhës angleze. Besoj që përjetimet e njerëzve lënë gjurmë, nuk mund. Do me thënë, ne mund të pastrojmë sipërfaqet fizike, por përjetimet lënë shumë gjurmë. Ai do të roj në zemrat të tona dhe të fëmijëve tanë. Si do të themi ne fëmijëve, çfarë do të themi atyre kur të shkojmë në shtëpi, që e presim me marrë zatin e numerit, në të i bunë për një marrë. Se, e rati. Mbaj mend që edukatorët kishin kaluar në një hidhërim shumë të madh, të tipit që i binin dhe kokës me grushta. Ne ishim fëmijë dhe nuk është se kuptonim shumë situatën. Na thanë ka ndruar jetë shoku e mverë, udhëheqësi. E kam shkuar në shtëpi me lot dhe i kam thënë mamit, ka vdekur shoku e mverë. Unë mbaj mend që prindrit mundoheshin shumë që t'i fshinin mendimet edhe ndjenjat e veta. Aktualisht kam një djalë, presim të bëhemi dhe me një fëmijë tjetër. Vetë kam ëndruar të bëhem futbollist, edhe pse nuk arrita të realizoj ëndrrën time që të bëhem futbollist, nuk kam hequr kur dorë së ndjekuri futbollin si sport. Dhe atë ëndër që unë nuk arrita do të realizoj si futbollist, vendosa që të realizoj si trajner i këtij sporti, pra futbollit. Unë gjithashtu kreva dhe licencën e trajnerit të përgatitjes fizike në futboll, për të qenë sa më i kompletuar. Shohim një helikopter që fluturon në atë zonën tonë. Na thret brigadieri shpejt lëni punën tonë të drejtohemi drejt kallit kuq. Kur një gjojmë ulurima, britma, fshatarët, venalit, filluan duke qajt me të madhe, duke shkuar flokët. Atëherë morën vesh që ka vdek komandanti. Sigurisht ne mërëna për mërëna e pritëm mjaft mirë. Vdekjen e diktatorit, personalisht e kam pritur me një lloj skepticizmi lidhur me ndryshimin. Isha e ndërgjegjshme që nuk mund të kishte ndryshime të mëdha,
por mendoja që gjithsesi një zbutje të luftës të klasave do të kishte. Periudhë e paharrueshme metet momenti i rrëfimit të Bustit. Ngjarja më e madhe që vërtet na ndërgjegjësoi që ndryshimi do të ishte një proces i parikthyer ishte dita kur është rrëzuar busti i diktatorit. Po binte diktatura, ajo diktaturë që në familjen time kishte masakruar, të themi, 3 breza. Rënja e bustit, mbaj mend që është përjetuar me shumë gëzim, mbaj mend një gëzim shumë të madh, sidomos ke gjyshrit e mi. Bësh fjalë për një kalvar vuajtjesh 46 vjeçar, 47 vjeçar dhe familjarët e tjerë kanë besuar që një ditë do vinte dhe çasti kur sistemi komunist do të shëmbej. Kanë qenë në të vërtet emocionet papërsëritshme. Afër meje, një burr i vjetër në atë kohë mund të ishte rreth 70-ve dhe po bërtishin njerëzit enver Hitler. Dhe ky plaku që ishte afër meje ngreti durt nga qielli dhe tha: "O Zot, sikur edhe tashit më marrish jetën, vdes i kënaq që po ndëgjoj duke bërtit enver Hitler."